Fëmijë i vogël? Po, lab, si gjithë rinia, unë jam i lindën me, në qytet Prishtinë, kryeqytet Kosovës, dhe si çdo fëmijë tjetër kem pas angazhime, ishte në kohën e regjimit, kur kam lindë, ish Jugoslavi, si thojnë Serbis, jam 42 veqar, jam i lindën në Prishtinë, jetoj në lagjën e Maxherëve, dhe si çdo fëmijë tjetër, kemi shkollu në shkollën fillore në Infrashër, shkollën e mesme kemi të përfundum në elektroteknik i kompjuterëve në Velani, ishte në shtëpia private, veç vitin e 4 e kemi arrit në shkollën rrugës për gërmi, si thoj normale tash, se ishte edhe normale një shkollë tjetër, po kjo ishte normale. Dhe si çdo fëmijë tjetër, kemi qenë me sport angazhum, kam luftë futbol në klubin e lagjës tonë, Mallës Maxherëve, klubi është i vjetër minë mas klubit futbolistik Prishtina me emrin Beslidhja, dhe ishte angazhum me të shokat, të komshit lagjës, dhe ishte një fëmëri e mirë, dhe e kaleshëm kohën si i ri aty, kemi pas një shoqëri shëndosh, jemi njohë familjarisht me se cilën shokat aty, dhe kemi kalu një, për te ishte në regjimin e Slobodan Miloševićit, dhe ka pas sfida edhe si rini, neve pak, ma pak në kurse ishin abëden, po edhe ishin si thmi, se ishin të ushtru futbol, ishin fatos, pioner, kadet, junior, dhe ishte mosha kur arretëm 7 veqarë veç në ekip parë, dhe asa dhe janë isën e lufta, si për gjithë, ishte situatë jashtë zakonshme, dhe do fëkem më pas të shumë kujdes, dhe kishte protesta nga qytetarë shqiptarë të Kosovës, kishte nga sërbët, dhe ishte një situatë shumë kaotike që do fëke shumë kujdes, por mës me lëndu, mës me pësu, do një si shdo i ri, po si do që tjetë ja dollëm dhe ja ku jemi tash këtu. Jetan, që është kanë më pika në shtatë shkurta, që është kanë jetoni si fëmi, dhe më thonë, që kanë bënë menë, dhe më thonë, prej fëmiris të ndë? A, po, si shdo fëmi, kemi kanë me dy djemë të agjës, Arlinë dhe veç ka vdekë mas luftës në aksident, pa shpirtin ndjes dhe vedate është më sa një fjot, i mi kom tret dhe e mboj men kur kemi pas bicikleta. Në në ko. Dhe thuje që kemi pas në lagjët aty na, nërë i mi kom dvegjër, ju në kom aty dhe matë vogjëra, violeta, më sa njëna matë noje kemi pas si në thirat e tjera dhe ashtu kemi lojtë si gjithë fëmija tjerë, nuk kemi pas dhe një kacafyt tjenë, dhe një mësmarveshët. Dhe si thmi rëndon, nuk ka pas dhe qka por më vequ, po aktualisht okonë dhe citata, na si kohë kër jemi rrit, na rëthane jënë kohë një të mira. Si për familjen, ashtu dhe për shëshnin, se okonë citatë në nëkupim. Thjesht paramendet është, më rrit një fëmi, një djallë, apo vajzë, apo një adoleshent, po. Adoleshent jesht, u duft murue për regjimit se ju në kohën masat e dhënshme dhe kemi një pi qdo moment në një të keqë. Po falë asajna që jemi si mirë e kemi pas situatën dhe partën thjesht që kemi përsta situatës momentale dhe kemi vepru ashtu se s'ke pas mënyrë tjetër. Që regëm, dhe me thonë për një